një lidhje përmes Skype-it me Andi Shkurtin, psikolog në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza këtu në Tiranë. Të përshëndes Andi. Përshëndetje. Sot jemi në fazën 2 të përballjes me Covidin, janë hapur disa njësi tregtare, pritet datën 18 maj të jetë një hapje edhe më e madhe. Sa gati jemi për këtë shndrim nga një karantinë 2 mujore në këtë situatë re? Po tash sa gati, unë besoj se të gjithë njerëzit mërzi e prisnin, ose më pjesë më e madhe mërzi e prisnin që të rimerin në të aktivitetet e vetë. Është vërtet që ka një lloj tulakje, një lloj përpiti emocionesh me qëndrimin brenda televizorit. Po që gati shikojnë njerëzit për të marrë, sepse nuk është se i lanë vetë ato gjëra që i provoi karantina. Dakor. Ishin detyruar për shkak të masave. Dakor, shikoj me sy të lirë kur kam dalë edhe gjatë fundjavës që nuk është kaq e kollaj të respektojnë këto distancat sociale. Madje më duket ndonjëherë sikur edhe kur duam t'i bëjmë, mund të fillojmë me distancë sociale, por përfundimi pastaj nuk ka më distancim social. Sa mund të jemi nga ana psikologjike të përgatitur që do kalojmë në normalitetin e ardhshëm, por duhet kalojmë përmes disa rregullave të reja? Sa mund të na hyjë kjo në përditshmëri, pra, në sjellje? Unë për të lënë pak më njëan në ato teoritë konspirative ose më mirë për ato që thonë për përhapjen e virusit. Unë kam vërë re një shkëputje nga kujdesit njerëzve. Në base kam ndërhyt pak edhe këta teoricien në që fillojnë e thonë që s'ka virus, e kishte drecu e dia, e nuk në gjitë të këshu si shtonë, e ishte mitë, e tjere, e tjere. Në më dhe në vërë re që ka një lojtë më dhe në shkëputje nga kujdesi e njerëzve. Ti e që ambjente për bashta komunikimit dhe tjerë. Ti e që ne duhet kemi kujdes ashtu si kurse na thonë, me distancat, me dezinfektimin, me masat. Ti respektojmë deri në fund. Sepse për derisa në gjithë botën akoma nuk njihet dinamika e këtij virusi. Për derisa a i ka treguar që i ka dhënë dëmet dëmën të mëdhaja, ka rezikuar seriozisht jetën edhe të moshuarave dhe të smurve, po edhe të rinjve, edhe të fëmijëve në rast të jo të pakta që kanë qenë. Atë nuk na gjen asgjë nga kujdesi. Ne duhet hap pas hapi të çlirojmë këto, domethënë këto masa kujdesi që i kemi, domethënë. Shiko, si na ndikon psikologjikisht kjo çoroditje? Nga një masë e fortë, kalojmë, dalim, diku respektohet, diku s'respektohet. Pastaj themi jo, po duhet ta respektojmë se është frikë e madhe, prap virusi është në përkëmb. Të gjitha këto janë dilema edhe e fusin edhe personalitetin në dyshim. Sa ndikon kjo në gjendjen tonë emocionale dhe psikologjike? Ajo pasaj në varion në njeriu nga tipi njeriu të kam ndikime të ndryshme. Unë nuk mund ta them sepse nuk është se unë kam jam në DNA se si është sjell natyra njerëzore në rast të një epidemie të gjashme dhe masave të gjashme se si që jam ndërmarë, sepse nuk ka historiet, pak nëse jam gjallun, ose të dokumentuar, nuk është se kam parë gjithë tjilë. Po di që njerës ndryshe për këtë detyre masër, të mësuar ndryshme, ritualet ndryshme, të shëqëruar dhe nga frika e cënimit tjetës, dhe në vetë po të referohesh lidheve sociale, të gjithë mas medjeve, ka pasur një lumë të madhe informacionesh kaotike, po kaotike është pak të themi. Dhe më dhe në një media të caktuar qalë të dzoje përënda një ore, mas dy ore është një deklarat tjetër, nga profesionistë në thonjë zë të gjithë kjo situatë, e rëndon psikologikisht, na je pesh? Pa tjetë është e rëndon në aspektet të caktuar, dhe unë e kam ndjerë vete në pozicion jo të këndshëm emocional, sepse ajo mënyra se si seleksionohet informacioni, pastaj duhet të parë.